Italia merr masa drastike për si e përket mos respektimit të karantinës duke kërkuar 12 vjet burg për personat të cilët nuk e respektojnë atë. Vendimi është marrë ditën e sotme duke parë dhe numrin në rritje të personave të prekur nga koronavirusi. Ky vendim vjen dhe pas denoncimeve për personat të cilët kanë thyer rregullin për dalin nga shtëpia pas një arsye konkrete. Në këtë mënyrë, ministrja e Brendshme italiane Luciana Lamborghese i jep urdhër të gjithë prefektëve të Italisë për një ngushtim të kontrolleve si shkak i mosrespektimit të rregullave për ata që kapen në rrugë dhe nuk kanë një justifikim për shkeljen e karantinës. Por një tjetër ndryshim është dhe në formularin e autorizimit për dalin nga shtëpia ku ka një shtesë, ku personi i ndaluar duhet të deklaroj se nuk është në karantinë. Nëse personi i ndaluar gënjen, mund të denoncohet me akuzën për përhapjen e epidemisë dhe mund të dënohet deri në 12 vjet burg. Ndërkohë Shqipëria përgjithësisht ka marr masa kufizuese ku janë mbyllur barët dhe restorantet, është përgjysmuar numri punojësve në shërbimet që janë të domosdoshme të qëndrojnë të hapura si supermarkete, farmaci dhe fura buke. Kufizimet që duhet të ndiheshin dhe më shumë dhe që janë më të rëndësishme për frenimin e përhapjes së COVID-19 kanë të bëjnë me vetë karantinën, me qëndrimin në shtëpi të gjithë personave të paktën për 2 javë.